Përshëndetje miq të televizionit Alsat, jemi sot bashk për të realizuar një bashkëbisedim me psikoterapisten Anisa Zaçe, e cila sot ka ardhur në Shkup për të folur pak më tepër për raportet njerëzore, psikoterapinë si proces, kërkimin e ndihmës dhe pse është e nevojshme pikërisht kjo. Anis, mirë se erdhe në Shkup. Mirë se ju gjeta. Si tu duk Shkupi? Ke pasur mundësim pak ta shohësh? E shëtita pak, më dha disa ndjesi në pjesë të ndryshme të tij. Kishte momente që ndihesha shumë në shtëpi e kishte pastaj momente të tjera që ndihesha shumë jashtë. Kështu që le të themi ishte një qytet me shumë dinamik. Do flasim sot pak më tepër për punën që ti bën. Është hera e parë që vi në Shkup ashtu? Po, hera e parë. E njeh kulturën e kësaj ane? Mendësinë? Me thënë të drejtën kuptoj që jo dhe aq. Kisha një koncept të caktuar, siç mund të kemi më shumë për shkak të historikut, por nuk është se kisha informacion të mjaftueshëm. Edhe sa më shumë kohë kam kaluar në këtë qytet, aq më shumë kam filluar të hyj pak më në brendësi të gjës. Ne flasim shumë shpesh për shëndetin mendor, po nuk është asnjëherë mjaftueshëm. Ti ke pasur mundësi të lëvizësh në vende të ndryshme. Sheh një nevojë ndryshe ndaj njerëzve sa i përket shëndetit mendor në aspekte të ndryshme, ose është një gjë që na bashkon të gjithëve? Në fakt, ka ca gjëra që na bashkojnë të gjithëve, që do të thotë emocionet janë të vështira për të gjithë, nuk ka rëndësi nga je dhe ku je. E ka ca gjëra të tjera që nuk janë dhe aq të thjeshta. Pjesa e mentalitetit luan një rol shumë të madh, sidomos në popullatat shqipfolse. Ajo që unë kam vënë re dhe nga puna ime është që shqiptarët kudo që të ndodhen, qofshin në Shqipëri, qofshin në Maqedoni, qofshin në Amerikë, kanë ca gjëra bazë që janë njësoj dhe i afektojnë fëmijët e tyre njësoj, për pasoj brezat marrin atë përsëritjen e vazhdueshme të të njëjtat patternave dhe skemave. Më ke thënë që të flasësh në gjuhën tënde në terapi dhe sidomos terapisti të vi nga kultura të cilën e kupton është e rëndësishme. Cila është eksperienca jote në këtë drejtim? Unë personalisht nuk kam zgjedhur kurrë të ofroj terapi në një gjuhë tjetër që nuk është shqipja. Më është dukur gjithmonë edhe një shërbim ndaj adheut që këtë punë ta bëj vetëm në shqip, mendoj që në gjuhë të tjera ka mjaftueshëm. Gjuha është funksionaliteti më i lartë i humanit. Ne dallojmë këtu nga çdo kafshë tjetër dhe nga çdo gjë tjetër që mund të ketë një lloj ngjashmërie në trup më ne, dhe si e tillë, patjetër që është drejt për drejt e lidhur me emocionin. Është një këngë shumë e vjetër shqiptare që titullohet Sagapo të dua, dhe një nga vargjet është si thon të dua në gjuhën tënde, sepse e vërteta është që ne fjalët e shpirtit na vijnë shumë kollaj në atë që quhet gjuha e nënës. Dhe si e tillë, terapia gjithmonë ka nevojë për bazën që të jetë e ngjashme, pra që ti të presësh që terapisti të ta njohë botë kuptimit, të ta njohë parimet bazë, moralin tënd dhe linjat e tua të moralit bazë, dhe patjetër pjesa e botë kuptimit edhe gjithë gjës që sjell emocionin me vete, që gjuha është vitale, është jetësore për secilin prej nesh. Dhe në terapi merr një vlerë shumë më të madhe, sepse është e vetmja armë që ne kemi. Është komunikimi problemi kryesor i shqiptarëve në shumicën e gjërave? Mendoj që po. Jo vetëm komunikimi, por edhe aftësia për të kuptuar veten. Ne kemi shumë vështirësi të kuptojmë veten dhe përpasoj që unë të arrit të shpjegohem ty. Dhe kjo ndihet kudo. Ndihet në marrëdhëniet njerëzore, ndihet në politikë, ndihet në arsim, ndihet në shëndetësi. Ne shkojmë te mjeku dhe nuk dimë të shpjegojmë realisht çfarë ndodh me ne. Shumë prej shqiptarëve marrin medikamente përpara se të marrin një trajtim psikoterapeutik, sepse shkojnë direkt tek një mjek psikiatër dhe shkojnë direkt te problematika që ata ndihen të detyruar të japin një medikament. Thënë kjo, pra përpara se ne të shkojmë te komunikimi, duhet kemi një gjë të brendshme që të na jap aftësinë për ta komunikuar. Dhe ne që këtu kemi ca mangësi, sepse nuk edukohemi kështu. Ne nuk na edukon njëri të mendojmë për veten, të njohim veten, të japim dashuri vetes. Se po të kesh një marrëdhënie të shëndetshme me veten, mëson ta komunikosh, mëson të flasësh me njerëzit, mëson ta çosh fjalën, dëshirën, çdo gjë të tjetrit, por ne nuk kemi mundësi për këtë. Si mund të njohim veten? Cilat janë disa nga këshillat që ti i jep zakonisht për njohje drejt vetes dhe pse mendon që rritemi në një kulturë që nuk na nxit ta bëjmë të njëjtën?
Po e nis mbrapsht, po e nis përgjigjen nga pyetja e dytë. Mendoj që ne nuk nxitemi sepse jemi shumë të dhënë pas të tjerëve. Domethënë, shumë shpesh fëmijët shqiptar rriten në shtëpi ku prindërit e tyre janë ndar shtatsh për të ndihmuar familjarët e origjinës, prindër, vëllezër, motra. Kanë bërë maksimumin që shtëpia të jetë në rregull, që po erdhi dikush të jetë çdo gjë okay, ka pasur gjithmonë ca çokoladata, ca karamele për mysafir. Dhe nuk janë menduar dhe nuk kanë dhënë aq shumë zor, do thosha unë, tek familja vet. Dhe gjenden kur fëmijët të rriten me shumë problematika dhe ata thonë ore një sekond, nga të erdhi ty? Pse ti kështu? Sepse nuk e kuptojnë që përgjatë gjithë rritjes së tyre nuk e kanë pasur mendjen që të shohin dhe të njohin fëmijët e tyre, po i kanë mësuar dhe fëmijët me të njëjtin botkuptim që sillu mirë atje aq do të çofi filani dhe do më thotë dhe mos ma ul kokën, është një nga shprehjet tona më tipike. Mos ma nxirr faqen e zezë. Që na i jep fëmijëve një peshë shumë të madhe që nuk kam pse ta mbajnë, sepse nuk mëson ndryshe nëse nuk gabon. Dhe përfundojnë duke bërë gabime si të martuar dhe në familjet e tyre pastaj, sepse diku do t'i bësh gabimet. Ideja është t'i bësh kur duhen bërë. Për sa i përket pjesës se si mund ta njohim veten, është një rrugtim, unë mendoj që vetja nuk rresh kurrë pra nuk vjen një moment që them okay, e njoh plotësisht. Jemi në ndryshim të vazhdueshëm, siç është natyra, siç është qyteti, nuk jemi shumë larg çdo gjëje që na rrethon. Por një nga format më të mira që unë gjej është të jetuarit mjaftueshëm. Shumë shpesh ne gjejmë veten mbyllur te shtëpia, duke ndërruar se çfarë do mund të ishte duke bërë dhe duke mos u çuar të shkojmë dhe ta bëjmë. Njerëzit për shembull që kanë probleme me ankthin, një kohë shumë të mirë të jetës së tyre e kalojnë duke qëndruar në kokën e tyre me problematika dhe nuk e kuptojnë që ndoshta po të mos mendonin aq shumë, të jetonin pak më shumë, do e kishin shumë më të thjeshtë. Gjithsesi, një nga format që ndihmon shumë është të mbajtur ditar, sepse ne gjejmë veten nëse e lexojmë pas sa kohësh që si ka qenë një ditë nuk ka qenë një tjetër. Dhe kur mbajmë ditar, duket sikur i qëndrojmë vetes, i japim vetes një detyrë, pra kur e shkruan aty, vetja thotë okay, sot ke bërë vetëm këtë, të ndjen një lloj përgjegjësie ndaj vetes, okay, nesër do bëj diçka më shumë. Po ashtu aktivitetet me njerëz janë një formë shumë e mirë për të njohur veten, qoftë sportive, të tipit ku diun volejboll, basketboll, pra këto sportet që janë në grup, qoftë aktivitete të ndryshme që mund të jenë pak më të orientuara drejt artit. Ne në Tiranë kemi disa aktivitete që ndërkohë që pi një gotë verë, mund të jesh duke vizatuar diçka ose bën pottery, si mund ta themi në shqip, poçari. Po. Kanë dalë. Dhe këto janë forma shumë të mira që ti të njohësh të panjohur, por ndonjëherë tek të panjohurit fshihen ata njerëzit e tu që si ke njohur ende. Njeriu është bërë për të qëndruar me njerëz apo për të qëndruar vetëm? Forma e vetme që ti dënohesh kur je në institucionet e ekzekutimit të veprave penale, kur bën gabime, është të futesh në izolim. Pra, gjithmonë izolimi ka qenë forma më e lartë e dënimit të individit. Dhe me kaq mendoj që i shpjegon të gjitha. Problemi është që ne po jetojmë në një kohë ku po izolojmë vetveten. Dhe nuk po e kuptojmë se sa dëm po i bëjmë. Njeriu është krijuar për të qenë me njerëz. Humanët nuk janë krijuar për ta bërë jetën vetëm. Ajo shpreha e famshme duhet një fshat për të rritur një fëmijë, është një ndër gjërat më të vërteta që ekziston. Duhen shumë njerëz për të rritur një fëmijë, që do thotë duhen shumë njerëz për të ndihmuar në krijimin e gjithë botkuptimit të atij fëmije, në gjithë mënyrën se të përballet me jetën. Dhe nuk duhet vetëm për fëmijën, duhet për mamën, për babin. Pra duhet një suport i vazhdueshëm. Njeriu ka nevojë për njeriu. Përse po e izolojmë veten në këtë kohë të shekullit të 21, kur kemi mundësi të jemi në kontakt me njerëz të vazhdueshëm, madje i kemi telefonat, nuk e di sa llogaritet kjo të qenurit në kontakt me njeriu, nëse komunikon nëpërmjet një celulari, po përse po shkojmë drejt izolimit të vetvetes? Kontakti tashmë është bërë fiktiv. Ti del në Instagram edhe njerëzit shohin dhe thonë, Anisa që nga shumë mirë, ja, ka shkuar në Shkup, shumë mirë, shumë e lumtur. Dhe ndoshta askush nuk e merr mundimin të pyesë ore, me vërtet është kaq mirë sa duket? Kështu që ne i fshihemi gjithë kohës, pra çfarë na kanë bërë telefonat dhe teknologjia në përgjithësi, na ka dhënë mundësinë që ato maskat që kemi pasur gjithmonë tashmë të jenë edhe më të zhurmshme, dhe njerëzit të zgjedhin të shohin vetëm maskën dhe asgjë tjetër. Dhe kështu kemi humbur aftësinë për ta parë dikën në sy dhe për ta pyetur si je.
po ta dëgjosh në përditshmëri njerëzit kur pyesin si je kanë direkt një pyetje tjetër, pra nuk po presin më një përgjigje, nuk po thon si je dhe të dëgjojnë, po janë kështu si je, ç'a bën, si kalove dhe bëhen 3 pyetje ku si je ka ikur e para dhe askush nuk e di më si ti je vërtet. Dhe ne po izolohemi sepse sa më shumë njohim veten, aq më shumë kuptojmë që njeriu i ka të gjitha ngjyrat brenda, aq më shumë e kemi frikë. Kemi frikë se mos lëndohemi dhe preferojmë që ta lëndojmë veten tonë duke qëndruar në izolim, sesa t'ia japim dikujt tjetër mundësinë të na lëndojë. Sa ndikim kanë prindrit në këtë mes? Sa traumat të cilat ne jetojmë, gjërat nëpër të cilat ne kalojmë, vijnë si pasojë e një fëmijërie të caktuar? Çfarë do lloj fëmijërie? Jo domosdoshmërisht të jetë e dhunshme, jo domosdoshmërisht të jetë traumatike, gjithsesi lidhet disi me të tashmen. Unë shpesh bëhem armik publik i prindërve, i shikoj si përgjegjës kryesor, se shpesh më thon i bën me faj dhe them nuk i bëj me faj, i bëj përgjegjës. Në momentin që sjell një fëmijë në këtë jetë, ai fëmijë duhet të jetë detyrimi joti dhe i gjithë shoqërisë që të rritet në formën më të mirë të mundshme. Ne jemi duke i zhgënjur fëmijët vazhdimisht, fëmijët tanë po vriten, po dëmtojnë veten e tyre vazhdimisht dhe ne të rriturit thjesht jemi duke vendosur titrat nëpër lajme dhe kaq. Kështu që jo vetëm prindrit, por gjithë të rriturit rreth një fëmije kanë përgjegjësi për mënyrën si ai rritet. Prindrit kanë shumë përgjegjësi dhe mënyra si rrisin fëmijët do ta shoqërojë atë fëmijë gjithë jetën e tyre. Sa më shumë avancon shkenca dhe bëhen studime mbi njeriu, aq më shumë kuptohet që tek barku i mamit bebi merr shumë për njeriu që do bëhet dhe njeriu që do jetë. Nga mënyra si mami ndihet gjatë shtatzanisë, shumë gjëra merren me vete dhe një i rritur mund ta gjej veten me ca frikra braktisje dhe nuk e kupton nga i vijnë dhe në një psikanalizë të thelluar apo në seanca hipnoterapie mund të kuptoj që në fakt mami në një moment ka menduar të abortonte. Dhe ajo ndjesia ka qëndruar me të dhe e gjen veten si adult që se kupton pse e ka atë ndjesi. Dhe si kjo ka shumë raste, sepse në momentin që fëmia nuk ka zhvilluar ende veten e tij, dhe kjo nuk vlen deri 18 vjeç. Lobi ynë frontal, një nga pjesët kryesore të organit të trurit, përfundon së formuari në moshën 25 vjeç. Që do thotë deri në atë moshë, ne jemi ende duke u mbushur si ajo ena me gjëra të ndryshme. Prandaj dhe terapia rezulton të jetë shumë funksionale pas 25, ose më saktë shumë afatgjat efekti, se funksionale është gjithmonë, por pas asaj moshe ti merr ca gjëra që janë komplet të tuat, në ndryshim nga adoleshenca apo nga fillimi i të 20-tave. Dhe si të tillë, kur jemi duke u rritur, kemi gjithë kohës duke parë përdallë njerëzit ku janë, çfarë po bëjnë, se çfarë po bëjnë për ne. Si po na duar trokasin, si po na kritikojnë. Dhe gjatë gjithë kohës marrim mesazhe prej tyre. Dhe kur jemi të vegjël, nëse ne jemi duke vrapuar dhe kemi një prind që vërtet mos vrapo ku po shkon avaj se u rrëzove, ankthi bëhet pjesë e jona. Nëse kemi një mama që sa herë diçka rrëzohet vërtet ne mësohemi që për çdo gjë ka një i mbrapa. Pra ka një efekt të jashtëzakonshëm që ne nuk e kuptojmë derisa fëmijët rriten. Gjithsesi, ka një gjë që unë do doja t'ju a thoja prindërve që na dëgjojnë, është që nuk ka rëndësi nëse nuk e ke kuptuar atëherë, fëmijët si të rritur kanë shumë nevojë që prindit të thotë më vjen keq, unë nuk e dija që ti e prekur kaq shumë ose që të ka vrarë kaq shumë. Nuk do doja të kishte ndodhur. Për fat të keq, një pjesë shumë e mirë e prindërve, sidomos shqiptar, thonë s'ke faj ti, do të shohim ty kur të bëhesh prind, se shumë mirë e kemi bërë punën ne, pra nuk marrin absolutisht asnjë lloj përgjegjësie. Dhe kjo i lëndon fëmijët dyfish. Se ne mbetemi fëmijë gjithmonë për sa kohë ata jetojnë. Kanë prindrit nevojë për terapi? Edhe a është sepse kemi gjithmonë këtë dyshimin, kur është shumë vonë dhe a është ndonjëherë shumë vonë për të kërkuar ndihmë? Nëse mua me 27 vjeç më duhet të filloj nga fillimi i jetës time të trajtoj traumat e mia dhe gjërat të cilat janë zhvilluar, çfarë do të thotë për një prind i cili ka mbrirë 50-60 vjeç? Mund të filloj nga dikund të shëroj traumat e tij? Mundet patjetër. Mua më ka rastisur me një zonjë që kam pasur një bisedë shumë të shkurtër që e mbaj mend dhe e mbaj shumë afër zemrës, se më ka dhënë një këshill shumë të bukur. Më ka thënë një herë, ajo kishte ardhur tek unë e nxitur nga fëmijët e saj,
Dhe më ka thënë një fjali që i kam kërkuar lejen të ndaj me njerëz të ndryshëm, se tha, unë e di thaj që kam bërë shumë gabime në jetë, po nuk dua ti mësoj tha dhe as ti analizoj, se nuk më ka mbetur shumë kohë për t'ju bërë mirë. Dhe unë patjetër që i thash shumë dakord, që mund ta nisim nga këtu. Pra, nuk ka nevojë të merrem me çfarë ka ndodhur. Por gjithsesi, shumë vonë është vetëm kur kemi sëmundje neurodegenerative, siç janë Alzheimer, demensha, sepse ato kanë të dëmtuara pjesë të trurit me të cilët një psikoterapist punon vazhdimisht dhe është i vetmi moment kur është shumë vonë. Pastaj mosha nuk është një faktor. Mund të jesh dhe 70, mund të jesh dhe 80 vjeç dhe të kesh nevojë që emocionet e tua t'i shprehësh me një profesionist dhe të ndihesh më i dëgjuar, më i kuptuar dhe pse jo të ndihmoj të mësosh të komunikosh më mirë dhe më shëndetshëm me njerëzit e shtëpisë. Kështu që nëse prindrit do e vlerësonin, prindrit e fëmijëve të rritur që ndoshta edhe ata kanë nevojë për të bërë një bisedë, pse jo? Unë shumë shpesh pacientëve të mi ju ofroj që të ftojnë njërin prej prindërve ose të dy në terapi. Pra dhe nëse ata nuk do nisin një proces terapeutik, të qenit në 2-3 seanca me fëmijën e tyre, mund ta transformoj totalisht marrëdhënien. Kush i ndryth më tepër ndjenjat në shoqërinë tonë? Burrat. Për çfarë arsye? Sepse rriten duke u thënë burrat nuk qajnë, kur rrëzohen si fëmijë të vegjël i thuhet pse bën si gocë. Dhe është momenti i parë kur çunat kuptojnë që ka një ndryshim mes tyre dhe shoqeve të klasës. Dhe që aty ne fillojmë t'i zhvillojmë dhe t'i krijojmë të dhunshmet. Nuk ndodh rastësisht. Ndodh kur ti i thua fëmijës tënd djalë që pse bëhesh si vajzë. A thua se të qenit vajzë është diçka jo pozitive dhe është problematike. Dhe duke qenë se për shkak të prodhimit fizik të testosteronit tek ata, që i jep edhe fuqinë fizike më të madhe, frustrimi i tyre përkthehet zakonisht në dhunë. Unë sugjeroj shumë shpesh njerëzit që mund të kenë shpërthime të dhunshme të shkojnë në boks ose kickboks. Nuk kam njohur ende sot një boksier ose një njeri që ushtron boksin dhe kickboksin që t'jetë i dhunshëm përtej ringut. Dhe mendoj që është nga format më të shëndetshme për të shkarkuar agresionin si një emocion shumë i fortë, por në të njëjtën kohë edhe për të punuar avash avash me veten. Lindi njerëzit të dhunshëm ose bëhen të dhunshëm? Bëhen. Definitivisht. Unë mendoj që bota ndahet në dy grupe të mëdha, njerëz që besojnë që thelbi i njeriut është i keq dhe njerëz që besojnë që thelbi i njeriut është i mirë. Unë do jem gjithmonë tek thelbi i njeriut është i mirë. Unë nuk mendoj që ka njeri dëshirë të jetë i keq. Dhe historia na ka treguar që kushdo që ka qenë kriminal, qoftë vrasës, qoftë i çfarëdo lloji natyre, vjen nga një familje problematike. Kurrë nuk ka rezultuar ndryshe. U bë shembull shumë i madh seriali Adolescence dhe një nga pyetjet që unë kam marrë shumë shpesh është se ajo ishte një familje normale. Unë i thash ajo ishte një familje normale pra sa e pam ne. Ne nuk e dim çfarë ndodhte përtej asaj dritare që ne pam. Dhe nuk është kaq e thjeshtë që një fëmijë 14 vjeç të bëhet vrasës. Prindërit duhet marrin ca pesha të mëdha mbi supet e tyre kur kjo ndodh. Kështu që ne nuk lindim të këqij, ne nuk lindim të dhunshëm. Ajo që na bën të tillë është pothuajse gjithmonë mungesa e dashurisë. Ti flet shumë për dashurinë. Mendoj që është ajo që bën botën të rrotullohet. Cilat janë pyetjet që ti bëjnë më së shpeshti? Unë i kam parë vetë, ti bën ca pyetje, lejon njerëzit të të afrohen në një tjetër mënyrë dhe të japësh një mendim tënd në një tjetër mënyrë. Dhe duket sikur edhe njerëzit rrotullohen rreth dashurisë dhe shqetësimi më i madh i tyre ngelet dashuria. Të gjitha për atë i bëjmë. Ne gjithçka që ndërtojmë, qoftë edhe puna, qoftë edhe karriera, ndërtojmë për ato orë që do kalojmë pas dite në shtëpi, për të krijuar një oazë sa më të qetë, për të pasur marrëdhënie sa më të shëndetshme. Të gjitha bëhen për dashurinë dhe në emër të saj. Për fat të keq ndonjëherë edhe të këqijat bëhen në emër të saj. Dhe shfrytëzohet dashuria për të fshehur shumë problematika. Pyetjet që më bëhen më shpesh, një që e dëgjoj shumë shpesh është djemt dhe vajzat e reja kanë shumë frikë se mos kanë vetëm një shans në dashuri. Pyesin shpesh sa herë mund të dashuroj një njeri në jetë, sidomos pas ndarjeve. Dhe kjo është një ndër frikrat më të zakonshme. Dhe në kohrat që jetojmë është zgjeruar shumë mosha në cilën ndërtohen marrëdhënie të afatgjata. Nëse dikur ka qenë në të 20-tat, sot po flasim për të 30-tat e ndoshta e ca më tej, ndoshta sepse po investohemi pak më shumë në karrierë dhe në punë, ndoshta sepse
po njohim pak më shumë veten dhe dim që kemi nevojë për pak më shumë kohë, po sa më shumë investohemi aty, aq patjetër që marrëdhëniet fillojnë kalojnë në një fazë më tjetër. Por gjithmonë kur punoj me veten, shpesh mund t'i dëgjojmë njerëzit që punojnë me veten që thonë dua që në marrëdhënien tjetër të filloj i shëndetshëm, dua që të rris fëmijë më të shëndetshëm. Dhe të gjitha këto bazën dashurinë kanë, kështu që. Vazhdojmë të jemi të lidhur për të dhe vazhdojmë të jetë ajo, pikërisht ajo gjëja që na lidh. Ka shumë pyetje që lidhen në për raportet në çift, që unë i kam parë te ti. Njerëzit janë shumë kuriozë të dinë si funksionon, kur është momenti të largohen, kur është momenti të qëndrojnë, kur është momenti të japin një shans të dytë, rastet të cilat i trajton më së shpeshti. Ku është problemi kryesor i çifteve shqiptare? Komunikimi. Harrojnë të flasin. Ndonjëherë që kur nis pa një komunikim të mirë, por një pjesë shumë e mirë e humbin rrugës. Po harrove të komunikosh dhe komunikimin nuk ndodh vetëm me fjalë, ndodh me forma nga më të ndryshmet, po fjala mbetet forma më e thjeshtë që ne kemi për të thënë gjëra dhe më e pa nuk mund ta fshehësh më. Pra nëse kur bën diçka mund ta lexosh si të duash, kur ta thot, ta thot. Për fat të keq nëpërmjet do i bëj sërish me faj rrjetet sociale, po e kanë. Ne nëpërmjet këtyre videove të ndryshme që shohim fillojmë i lexojmë vetë njerëzit, ndërkohë që dikush po të thot diçka, ti nuk e pse ta analizosh më tej. Dëgjoje, merre fjalën e tij ose të saj për të mirë qenë. Dhe kur çiftet kalojnë ca kohë bashkë, fillojnë të harrojnë të flasin. Sidomos kur jetojnë në një shtëpi, përfundon që komunikimi mes tyre të jetë vetëm a ka buk, duhet sjell gjë në shtëpi, hyn të dy në shtëpi, a u lodhe sot, nuk kam as a do shohim një film, as a do të bëjmë një xhiro, pra humb intimitete. Dhe po humbi intimiteti, humb komunikimi, po humbi komunikimi, humb marrëdhënia. Ne folëm pak gjatë kohës që kemi qenë bashkë në këtë 24 orësh, rëndësinë e të fjeturit bashkë në kuptimin e t'ia besosh dikujt gjumin. Sa e rëndësishme është në një marrëdhënie në çift kjo pjesë? Unë mendoj që është shumë. Dhe sa më shumë kam punuar me çifte, po qoftë dhe me individ, aq më shumë e vërtetoj rëndësinë që gjumi ka. Në gjumë ne jemi krejt të pambrojtur. Po ta vesh re një nga problemet moderne të vajzave dhe djemve të rinj është që mund të kalojnë kohë me njëri tjetrin dhe nuk flenë bashkë. Dhe kjo është një mesazh shumë i qartë të dy palëve për njëri tjetrin. Kur ndodh të fjeturit bashkë, zakonisht është një premtim që ngrihet mbi marrëdhënien, sepse dikush i ka besuar tjetrit, ose më saktë i keni besuar njëri tjetrit, një moment më rëndësishëm vulnerabël, ku çdo gjë mund të ndodh, por ju keni besuar që asgjë s'do ndodh, dhe përkundrazi do jetë dhe dikush që do të ndihmojë. Madje gjatë gjumit ndodh shumë shpesh edhe gjithë ngarkesat tona psikologjike të shprehen në një formë ose në një tjetër. Dhe nëse ne qëndrojmë me dikë dhe ja besojmë që do jetë suport gjatë kësaj sfide, është një besim shumë i madh. Është realisht, po të ndëgjoja dhe po fluturoja me mend në fakt gjersa po mendoja për këtë që po flisja. Ke vendosur të mos punosh me adoleshent përse? Unë kur e kam nisur në fillim punën time si psikoterapiste, merrja dhe adoleshent, fillova të kisha problematika në shumë thonjza me prindrit, sepse mendoj që patjetër kur ata janë adoleshent ti ke një detyrim për të ndarë disa gjëra me prindin, sigurisht në kufijnë të etikës edhe konfidencialitetit, por gjithsesi ata mbeten minoren. Dhe unë kuptova që unë e shijoja shumë dhe bëja punën shumë më mirë me të rritur, dhe madje mosha me cilën unë punoj është 21+, as 18, 19, 20. Unë bëj shaka dhe them duhet jeni të lishëm dhe në Amerikë pastaj të punojmë bashkë, sepse mendoj që është një moment ku ne bëjmë një kapërcim dhe aty marrim vërtet përgjegjësi mbi shpatullat tona dhe rreshtim së thëni se mami, se babi, se bota, se profesori, se zysha dhe gjithkohës duke drejtuar gishtin jashtë, po fillojmë i marrim pak mbi shpatullat tona. Dhe mendoj që kur bën një punë të mirë me këtë grup mosh, ke mundësinë që ata të rrisin fëmijë më të shëndetshëm, plus që ka kolegë të mi që bëjnë një punë shumë të mirë me adoleshentët. Unë me fëmijë dhe adoleshent, me fëmijë s'kam punuar kurrë, me adoleshent fillova të lidhesha emocionalisht pak më shumë se ç'ma lejon profesioni dhe kuptova që nuk do jepja dot maksimumin tim. Kështu që u tërhoqa.
Dhe punoj për ta në grupe, pra mund të shkoj të bëj të flas me ta, të bëj ligjërata të ndryshme, por jo në terapi. Është larguar stigma e kërkimit të ndihmës të psikologu? Mendoj që po, nëse unë do bëj një mini studim në bazë të pacientëve që unë kam, në Shqipëri është larguar mjaftueshëm. Përtej Tiranës, një pjesë shumë e mirë duan të vinë në Tiranë që të evitojnë stigmën në qytetet e tyre. Të njëjtën gjë e kam parë dhe me shqiptarët e Maqedonisë, të cilët preferojnë të vinë në Tiranë sesa të vinë në Shkup apo në qytete të ndryshme që mund të jenë pak më të vogla ku rrezikojnë të njihen e gjitha këto. Nuk ndodhe njëjta gjë me Kosovën, pra Kosova ka grupin e vet të psikoterapistëve që nuk para vjen shpesh në Tiranë, por edhe ata do preferojnë të shkojnë në Prishtinë sesa ta merrnin në Ferizaj, Mitrovic, kudo ndihmën. Pra kryeqyteti kthehet gjithmonë në atë vendin ku të gjithë ndihen pak më komod, sepse përtej stigmës që mund na japin të tjerët, ne zakonisht kujdesemi ta stigmatizojmë veten mjaftueshëm, kështu që atë merakun që kemi e kthejmë në atë që bëjmë pastaj duke lëvizur nga vendi jon për të marrë ndihmën. Kur heq dorë një person nga psikoterapia? Kur e lën në gjysmë? Pyetje e bukur. Mund të ndodhe për shumë arsye. Unë i nxis shumë pacientët e mi që nëse ky moment të vi të më thonë, nuk ndodh gjithmonë kështu, ndodh edhe që thjesht zhduken, ose siç të ishin këto termat e rinj bëjnë ghost. Po, bëjnë ghosting. Mendoj që ndodh kur ne prekim disa gjëra që ata nuk janë gati t'i prekin, pra prekim pak ato dyert që i kemi mbyllur me shumë dryna për një kohë shumë gjatë. Mund të ndodh kur në jetë po na ndodhin shumë gjëra dhe nuk jemi gati të merremi dedikuar vetes, sepse vërteta është që psikoterapia ndonjëherë të rëndon pak emocionalisht dhe ka faza të jetës në cilën nëse ti duhet t'i dedikohesh shumë punës, se ke një projekt shumë të madh apo diçka, ndodh që psikoterapia të kthehet në problem në shumë thonjza, apo në sens se nuk ke më kohën për t'i dedikuar punës me veten. Dhe aty unë do ftoja më shumë të rallohen seancat se sa të lihet fare. Por zakonisht kur zhduken dhe kur kanë frikë ta vazhdojnë është sepse janë ngacmuar ca dyer dhe ca gjëra që ata i kanë fshehur shumë mirë, sidomos në marrëdhënie me njerëzit e afërt. Është e vështirë për njeriu të përballet me veten? Mendoj që është sfida më e vështirë për të gjithmonë. Cilat janë gjërat më të shpeshta të cilët njerëzit nuk janë të gatshëm t'i përballojnë te vetja? Zakonisht ndjesinë e dobësisë, pra nëse ndihen të pafuqishëm, nëse ndihen që ka gjëra që ata nuk bëjnë dot diçka, nëse ndihen që nuk kanë mjaftueshëm fuqi, nuk kanë mjaftueshëm kapacitet, atë e kanë gjithmonë të vështirë të përballen. Dhe shumë shpesh një nga problematikat më të mëdha është të përballen me gabimet e prindërve të tyre. Ne kemi një tendencë si human të adhurojmë prindin. Dhe kur përballemi do kuptojmë që nuk është superhero dhe nuk është perëndi. Dhe unë prandaj punoj shumë që prindrit të mos adhurohen, se vetëm problematika sjellin, nëse kjo ndodh. Aty është goxha e vështirë është një moment shumë i vështirë në terapi, që individi ta kapërcej. Duhet prindrit të jenë shok me fëmijët e tyre? Jo. Çfarë duhet të jenë? Unë mendoj hyj tek të paktit njerëz janë shumë kundër këtij parimi, dhe sërish kjo hyn te lista e gjërave që më bëjnë armik publik. Unë mendoj që fëmijët do kenë shok shumë gjatë jetës së tyre, ka nevojë për prindër, ka nevojë për një mamë, ka nevojë për një babë, mami dhe babi secili me rolin e tij vinë me valixhet e tyre me vete, që do thotë mami përfaqëson dashurinë në konceptin tonë. Ne mësojmë të duam nëpërmjet mënyrave si mami na do, dhe babi përfaqëson sigurinë dhe mbrojtjen. Nëse ne rritemi në një shtëpi ku babi na ka sulmuar, gjasat janë që do zgjedhim ose diçka krejt të njëjtë me të, dhe kjo është ajo që unë e quaj cikli i trashëgimisë së dhunës, sepse ne bëjmë çfarë kemi mësuar në shtëpi. Kështu që prindi ka nevojë të jetë prind, sepse po u bë shok, humb rolin e tij kryesor, nuk mund të jesh dhe shok dhe autoritar. Prandaj edhe në shoqërinë zakonisht moshat i kemi aty, sidomos kur jemi deri në fillimin e të 20-tave, se pastaj sigurisht duke u rritur ti krijon miq që mund të kenë dhe diferencë shumë të mëdha në moshë,
por kur ka një diferencë shumë të madhe në moshë, dashur pa dashur ka një lloj respekti autoritar që shkon për shkak të moshës së një personi. Dhe kjo vlen në çdo kulturë, jo vetëm tek e jona që ka një moment caktuar ku na thuhet se njerëzit më të rritur duhet i respektosh etj, por në çdo kulturë, kur ka një ndryshim moshe, ka dhe një ndryshim hierarkie, ka një ndryshim pushteti, ka një ndryshim marrëdhënie totale. Kështu që prindërit duhet jenë prindër. Shkojmë psikologët në psikoterapi? Patjetër që po, ne kemi detyrim që nga momenti që licencohemi, por mendoj që kushdo që e bën punën e vet mirë ka nevojë për të. Kështu që ne po nuk njohëm veten mirë, do nxitemi dhe do triggerohemi nga çdo gjë që na vjen në terapi, se të gjithë sillemi në të njëjtën botë, kështu që ka shumë raste që historitë i kemi të ngjashme, problematikat i kemi të ngjashme, që nëse s'kemi punuar me veten, do përfundojmë të jemi ne pacientët edhe pacientët tanë terapistë. Definitivisht. Anis, faleminderit shumë për këtë bisedë. Faleminderit që ke ardhur në Shkup për të qenë pranë shqiptarëve të Maqedonisë Skëndej, Maqedonisë së Veriut tashmë, dhe uroj të na vish më shpesh. Unë u kënaqej shumë faleminderit që më hapët të dyert. Me shumë E shijova shumë edhe mezi pres të ktheh. Patjetër që po, faleminderit.